E mirë, të befasoj ki rezultati Japonis, apo pritje më shumë nga Spanja? Të them të drejtën, po, me befasoj pritje që do ta fiton ndeshjen Spanja, po ja që thash edhe më herët, kombëtarja Japonis të regoj karakter, si në ndeshjen e parë kundër Gjermanis, ashtu edhe sot ndaj Spanjës. Do thonë të reguan karakter që nuk dorzohen, pasi që arritën të kthejnë rezultatin e në ndeshjen e parë edhe sot kundër Spanjës dhe me plot merit gjinde. Rezultatin kundër dy kampionëve të botë. Kampionëve të botë, e vërtet. Edhe Spanja, edhe Gjermania janë kampionë botë. Kështu që si që thash të reguan një karakter shumë të fortë dhe arritën kualifikimin. Sa i përket Gjermanisë me të vërtet zgënjeu. Çfarë i mungon kësaj Gjermanie sipas ndoshta mos është rindërtimi i ekipit që të bëjnë gati për kampionatin evropian që mbahet në Gjermani. Mund të jetë ndrim gjeneratori, nuk është, po gjithçka është e rre. Mund të jetë edhe ajo, pasi që thash Gjermania bëri gabimin e madh në ndeshjen e parë ku kishte avancuar kundër Japonisë, po ja që humbi atë ndeshje, fitoi së ndeshjen, po nuk ishte mjaftueshëm për kualifikim. Shpresonte te Spanja, po ja që Spanja humbi ndeshjen. Kështu që them, kombëtarja Japonisë me plot merit është në randën tjetër. Duhet të shohim reagimet që vijnë nga Gjermania, janë pamëshirshëm gazetarët sportiv, paqje. Do të shohim si do të priten futbollistët dhe seleksionuesit.